Qendra multifunksionale e kishës katolike në Durrës u përfshi nga një zjarr, ndërkohë që ngjarja duke se ishte paralajmëruar më herët. Djegja e mbetjeve në koshat pranë qendrës multifunksionale sportive shkaktoi dhe pjesërisht dëmtimin e saj. Zjarri doqi mushaman e qendrës dhe ishte aktiv për orë të tëra rrëz murit rrethues të godinës. Por kjo ngjarje duket se ishte paralajmëruar muaj më parë, pasi familia e Shën Domenikut, që në muajin mars ju drejtua bashkisë Durrësit. Drejtuesit kërkuan zgjidhje në lidhje me kazanat e mbetjeve që janë përgjatë të gjithë rrethimit të territorit të qendrës. Qendra shumë funksionale sportive, investimi i ambasadës hungarese është rrezikuar më shumë se një herë të marrë flak për shkak të zjarrvënies së kontenierëve të mbetjeve, por ndonse ka pasur paralajmërime, masa nuk janë marrë nga ana e bashkisë, gjë e cila solli dëmtimin e rrethimit të qendrës multifunksionale të kishës katolike.